Mesajë meriton disa minuta vëmendje. Anketa më e fundit e forcave të punës e publikuar dje nga Instituti i Statistikave, e cila faktikisht provon atë që ne kemi argumentuar disa ditë më parë lidhur me numrin e rritur ndjeshëm të punësuarve të cilët figurojnë në librin e llogarive të sigurimeve shoqërore. Sigurisht që janë dy rrugë të ndryshme që në këtë rast çojnë në të njëjtin drejtim. Në drejtimin e konfirmimit faktik plotësisht verifikueshëm në shifra dhe kthjellësisht të lexueshëm në librat e llogarive të këtij shteti se ka një rritje të punësimit që lidhet drejt për drejt me lëvizje në drejtimin e duhur nga njëra anë të ndërtimit të një modeli të ri ekonomik dhe nga anë tjetër të luftës kundër sklavërisë, kuptuar sklavëria si punësim në të zezë. Por, ajo që anketa tremujore e forcave të punës e publikuar dje nga Instituti i Statistikave tregon qartësisht, bazuar në shifra krejtësisht të verifikueshme, është se krahasuar me tremujorin e tretë të vitit 2013, shkalla e punësimit është rritur me 3.7 pikë përqindje. Shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është rritur me 4.8 pikë përqindje dhe shkalla e papunësisë ka psuar një rënje të lehtë, por tek shkalla e papunësisë duhet jemi të qartë se flasim për matjen e forcave të regjistruara si të gatshme për punë. Që do të thotë se ajo që ka kemi thënë disa ditë më parë, për sëri verifikohet, ka një rritje të ndjeshme të besimit se mundësia për punë është më e madhe se ç'ishte. Çka i bën njerëzit në kërkim një pune, të regjistrohen si punë kërkus. Dhe rritjen e regjistrimeve të punë kërkusve, ne nuk e shikojmë si rritje të papunësisë, po e shikojmë si rritje të forcave të gatshme për punë në kushtet e rritjes besimit. Ky është një vlerësim që nuk është subjektiv i hyni, po është një vlerësim që kështu bëhet gjithë botën normale. Krahasuar me tremujorin e dytë të këtij viti, kemi një rritje të shkallës punësimit me 1.8 pikë përqindje dhe kemi një rritje të shkallës pjesëmarrjes në forcat e punës me 2.1 pikë përqindje. Gjatë tremujorit tretë të vitit 2014, totali i të punësuarve është rritur me 8.18% krahasuar me tremujorin e tretë një vitin parë. Në sektorin e bujqësisë, numri i të punësuarve është rritur me 9.65% krahasuar me një tremujor një vitin parë. Të punësuarit në sektorin e industrisë kanë mësuar një rritje vjetore me rreth 9.7%, nga ku 22% është rritja e punësimit në sektorin e industrisë përpunuese. Çka ka qenë objektiv i qartë
për cilin ky kuvënd ka vepruar aktivisht me marjen e masave ligjore në funksion të nxitjes së industrisë përpunuese dhe nga ana tjetër në sektorin e shërbimeve punësuarit janë rritur me rreth 6%. Në tremurin e tretë të vitit 2014, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës për popullsinë 15 deri 64 vjeç është 63.4%. Për femrat, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është 53% dhe për meshkujt 73%. Është një diferencë që flet për një plagë të rëndë dhe të trashëguar sociale, me cilën beteja jonë sapo ka filluar, po për cilën sigurisht do të bëjmë shumë më tepër. Krahasuar me tremujorin pararendës, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës është rritur me 2.1%. Tremujorin pararendës. Dhe ky tregus, si për femra, ashtu dhe për meshkujt, përkatësisht me 2.9 dhe 1%. Pra, çka ne kemi targetuar si të rëndësishme për të stimuluar rritjen e pjesëmarrjes së femrave në punë, ka dhënë shenjat e para të rezultatit që ne kërkojmë. Gjatë tremujorit të tretë, 2014, shkalla e pjesëmarrjes në forcat e punës për të rinjtë e moshës 15 deri 29 vjeç është 45.1%. Ndërsa ajo për popullsinë 30-64 vjeç është 73.2%. Në këtë diferencë të madhe ne shikojmë pasojën më të kuptueshme dhe më dramatike të një politike qorre, çoroditse, të bazuar vetëm tek lukunia e diplomave falso dhe tek rënja tragjike e arsimit profesional në vitet e shkuara. Sepse nëse shkalla e punësimit për grup moshën 30-64 është 64%, shkalla e punësimit të rinjve të grup moshës 15-29 është vetëm 30%. Kjo është një plagë alarmante që ne e trashëgojmë dhe me cilën duhet merremi shumë seriozisht dhe besoj që çka ne kemi bërë si një ndryshim dramatik në drejtimin e duhur, duke kthyer syt dhe duke vendosur shumë më tepër vëmendje dhe financa tek arsimi profesional, është përgjigje e duhur për të marrë pas disa vitesh një rezultat shumë më të pranueshëm se sa ky rezultat tragjik që kemi sot. Gjatë tremujorit tretë të vitit 2014, 43.1% e të punësuarve janë të angazhuar në sektorin e bujqësisë dhe 23.4% janë në sektorin e shërbimeve të tregut. Nuk është e rastishme dhe nuk është palidhje çka ne shohim si rezultat i politikës sonë të re në mbështetje të bujqësisë dhe mbi të gjitha në mbështetje të eksporteve. Rritja e ndjeshme e eksporteve në bujqësi gjatë këtij viti është ndër tjera dhe rezultat i rritjes së pjesëmarrjes së forcave të punës në punësimin e drejtë për drejtë në fshat. Punësimi në sektorin e shërbimeve të tregut përbën vetëm 16.1% punësimit total. Dhe kemi një rezervë të jashtëzakonshme në industrinë përpunuese,
ku rritja ka qenë më e larta gjatë gjithë këtij viti 22%, po ku sot kemi ende vetëm 8.5% të të punësuarve gjithsej në Republikën e Shqipërisë. Këtu është edhe një hapësirë shumë e madhe për të vazhduar të veprojmë energjikisht për stimuluar investimet prodhuese në industrinë përpunuese. Duke filluar nga manufaktura, pa dyshim e shprehur në rritjen eksponenciale të fasonëve, por duke u shtrirë në të gjithë sferën e industrisë përpunuese. Ritmi i rritjes punësimit sipas sektorëve, jo më krahasuar me një vit më parë, po krahasuar me 3 mujorin e dytë të këtij viti, është 7.8% në industrinë përpunuese dhe 2.3% në bujqësi. Pra, hapësira e punësimit në industrinë përpunuese është shumë e gjerë dhe me një potencial shumë të madh. Duhet ndaj me ju një shifër që provon më smi atë çka thash pak më parë. Po të analizojmë punësuarit me arsim të mesëm, shkalla e punësimit mes tyre sot është më e lartë për personat me arsim të mesëm profesional. Dhe praktikisht, personat që kanë bërë arsim të mesëm profesional janë 65% e të punësuarve me arsim të mesëm. Ndërsa, ata që kanë arsim të përgjithshëm janë vetëm 46%. Jemi ende në kushtet kur kemi shumë hapësirë dhe këtu. Dhe jam i bindur që në 3 vitet e ardhshme do të kemi një rritje të mëtejshme të shkallës së të punësuarve me arsim profesional të mesëm dhe një ulje të shkallës punësuarve me arsim të përgjithshëm. Dhe kjo është arsyeja pse duhet të japim një theks gjithmonë më të fortë arsim profesional për t'ju dhënë një alternativë gjithmonë më të qartë atyre të rinjve dhe të rejave që nuk kanë mundësi për të vazhduar universitetin për 1001 arsye. Pasja e një sistemi arsimor në vitet e fundit, me vetëm një korsi, dhe të gjitho burra duke hypur me njëri tjetrin për të hyrë nderë në universitetit, na ka sjell në këtë raport katastrofik mes të punësuarve të grupmoshës 15-30 dhe atyre të grupmoshës 30-64. Ndërkohë që çelja e kursisë alternative dhe rritja e numrit të shkollave të arsimit profesional në bashkëpunim me sipërmarrjen dhe krijimi një sistemi të arsimit profesional që nuk është sistemi sklerotik i punë me dru, punë me metal, pa lidhje me tregun, por që është funksion i kërkesave tregut, është një nga përgjigjet më adekuate kundër papunësisë. Dhe në tremujorin e tretë të 2014-ës, kemi përballë nesh sot një numër personash në gjithë grupmoshën e konsideruar aktive 15-64, që kërkojnë punë në mënyrë aktive, pra që nuk rrinë në shtëpi dhe çojnë maman ose gjyshin te obori i partive për të kërkuar punë për djalin dhe për nipin, po që kërkojnë punë në mënyrë aktive, regjistrohen si të papunë dhe vazhdojnë të kërkojnë punë, është 219.585 persona. Ajo çka mbetet një problem shumë i madh dhe për cilin duhet gjejmë rrugët e përshtatshme, të shpejta
dhe cilësore është kualifikimi i forcave të punës. Kemi një nivel kualifikimi tragjik në forcat që kërkojnë punë në mënyrë aktive në administratën publike, me hyrjen në fuqi të ligjit të dakordsuar me Komisionin Europian, një ndër tre ligjet e famshme të pranverës për administratën publike, kemi një sistem krejtësisht të ri aplikimi dhe konkurimi, krejtësisht pavarur nga ministrit dhe nga politika, por çfarë ndodh? Në valën e parë të konkurseve, mbi 5.000 konkurrentë për 150 vende arritën të mbushin vetëm 38 pozicione, ndërkohë që për gjithë pozicionet e tjera nuk fitoi askush. Nga janë kjo tregon se konkurset janë të garantuara për ata që janë më të zotët, por nga tjetër kjo tregon që ata që konkurojnë kanë një problem të madh për të zgjidhur, që është kualifikimi. Dhe gjithë ato diploma prej kristali që kanë marrë për vite të tëra, tani po ju vinë me një faturë të madhe zhgënjyse të pamundësisë për të qenë lartësirë dur. 7.000 e më shumë aplikime të reja janë tani për vendet që janë rifutur në konkurim. Dhe shpresojmë që të kemi mundësi që t'i mbushim të pozicione, sepse ka ende sot ministri që kanë pozicione bosh, por çka ne duhet bëjmë është të rrisim vetdijen se këta njerëz duhet punojnë për kualifikimin. Ndërsa, i njëti problem shfaqet në nivelin e industrisë. Kualifikimi i forcave të punës që industria kërkon dhe në munges të një rrugtimi në një sistem normal të arsimit profesional që nuk ka ekzistuar, shumë raste kemi që investitorët të huaj apo vendas hapin brenda investimit tyre edhe portofolin e arsimimit apo trajnimit profesional. Sidoqoftë, për ta mbyllur, anketa e forcave të punës është një lajm shumë i mirë dhe shumë inkurajues për Aleancën për Shqipërinë Evropiane dhe për këtë shumicë të përfaqësuar sot në kuvend, që të çojmë më tutje programin ton të punësimit, duke vazhduar të insistojmë tek industria përpunuese, duke vazhduar të insistojmë tek prodhimi vendas në bujqësi, blegtori dhe tërësi në fshat, duke vazhduar të insistojmë tek suksesi i domosdoshëm për jeta vdekje i operacionit të rimarjes nën kontrol në radhë parë të burimeve energjetike të vendit, por dhe të burimeve natyrore në tërësi, sepse i kemi të gjitha mundësitë që në këto drejtime të krijojmë me shpejtësi vende të reja pune dhe që sot një vit të kemi një rritje ende më të madhe të forcave të punës të përfshira në punë dhe të forcave të punës që aktivisht kërkojnë punë. Por pa dyshim, nuk duhet lënë më një anë, po përkundrazi, duhet parë me shumë vëmendje tani më një sektor ku jemi ende mbrapa. Turizmi. Jemi ende mbrapa sepse në këtë sektor kemi një hapësirë të madhe të pashfrytëzuar të punësimit. Dhe
pikërisht për të stimuluar këtë sektor. Ne do të sjellim shumë shpejt në parlament projektin e ri ligjor bashkë me projektin e ri të stimulimit të investimeve tuaja. Jemi vetëm në ditët e fundit të pritjes konfirmimit përfundimtar nga IFC-ja, pasi kemi pasur një debat shumë të madh fillimisht për qasjen shumë agresive që ne kemi vendosur të kemi në raport me turizmin dhe me investimet e huaja. Për t'i hapur rrugë përfundimisht lehtësimit të procedurave për gjithë ata që duan të investojnë në Shqipëri dhe për gjithë ata që duan të investojnë në këtë sektor dhe për t'i dhënë fund kalvarit të jashtëzakonshëm me cilin janë përballur dhe nga ku kanë dalë të zhgënjur dhe i kanë marrë arratin nga Shqipëria si mundësi investime shumë e shumë investitorë të huaj në të shkuarën. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë vazhdojmë me projektin e disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për autoritetin e aviacionit civil të ndryshuar. Ka ndonjë pyetje? Nuk ka. Edhe diskutime.